apo më ka dhënë vlerën e mbulesë, më mbulu një motër muslimanave. Më thon, po Allahu don, i do kush më thiesh kë punë. Po ti a din çka, ti s'mund të arrit kush më të madh në jetën tonë. Arritja më e madhe është Allahu më dash. Pa e sa hub një njëri musliman i cili nuk e përfil unë Allah Gjallahu Ala. Sa hub një gru muslimane për gjdo dit vëllaj që e vënën në bolis në saj ose e vënën në një unë të Allah Gjallahu Ala. Gjdo dit hub mundësi që të kandidohet në këtë list që Allah sa të thëtë unë e du filon në vëm. Asa Allah dhe në të shikrurat e ti. Andaj, a nuk du të mu guta me shpejtu me jere, mu ngut me jere. Nëse s'kimi dit e sot, sa të krym këtë obligim dhe Allah Gjallahu Ala? Kush është për mbulesë në mbulohet? Pendohet të ka Allah Gjallahu Gjallahu. Kush është për namaz, të fillon me jere? Kush e ka ndonit me dikun tjetër? Kush e ka ndonit me jere? Heqi me jere, që son të kër Allah e threjt Gjibrilin, e mnit me kona të japëtër. Nga se Allah e ka lidh, këtë fitim të dëshris, thash me gafur, me falje. Ande rruga që arin diri tek, dëshuria Allah Gjallahu Ala është, kër ti thush Allah o Zot, se kësha pa dit, këm gabu, më falë. Kër thush, më falë, bën të ube, kombinimi janë të latë, gafur me vëdut, jepë me kuptu se kërkim falja i hapë shtek dashuris dhe Allah Gjallahu Ala. Për disa, nuk kjenë raport mirë me emnat e gafur, me kërkim falje, si jenë raport mirë me këtë, është e mbyllur dera, sësh e hapër mirë, shtegu nuk është lirëshëm, i qarkullushëm, apo për depërtu emnit të ky privilegji madhë, që Allah me i thonë Gjibrit, s'ka krijes në qilë, Allah, para mëna, s'ka krijes në qilë, që gudzan, ma di këtë e bënë me dëshirë, me dëshirë dhe Allah Gjallahu Ala, që nuk e lakën emnin tënë, për kush jena na, Allah mu laku emni unë, pejgamberi sasë është ngrit qilë më qilë, s'ka gjithë venë sa një plomë, që s'kisht e melek, i cili nuk i fale e Allahot Azogjel. Shukani këtë madhni, Allah. Dhe të gjithë këta tash, Allah valem, s'ka numër, numerikisht, nuk mund numerikisht, këto me e zbërthuja në asë një rast. Apo? Të gjithë këtu e Gjibrili për i thëtë, o, ju banor të qilët, të gjithë për nguin. Të gjithë, ta shsojan, në të parë në dytë të gjithë. Inna Allah ju hibbu fulanën fe e hibbu. Allahu gjellë gjellalu hu, pa e dënë filonin tu, krejt e kini bësh me edasht. Thot fe ju hibbu hu ehlu sema. Ska krijes në qilë që nuk e dënë filonin e fëtë. Allah i me pali pa Allahu për qitë për veç. Me nejtë në kry, ka 24 saat, i shkonë paka fëtë. A dhe me do me qita me arrit po, rrinë kry. 24 saat, ska buk, ska ushqim, ska kure ska që, vallahi javlin e fëtë. Javlin! Hema e qka kërku Allah.